Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ju gufaru lahum fi akhiri lejletin. Tha Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, dhe Allahu në natën e fundit të Ramazanit va falë krejtve gjunat. Va falë gjunat. Në transmitimin tjetër, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu azza wa jalla në çdo natë të Ramazanit liron disa rob të tij nga zjarmi i xhenemit. Në këtë transmetim, thot dhe në natën e fundit të Ramazanit Allahu gjithë agjëruesve u afal gjunat. Se rregullin këtë dunjë, kur vjen dikush me punu diçka, e keni pa, shkon në punë 30 ditë punë të mujt, kur ta hapë rrobën, i haron këtë që e lodh 30 ditë. Na përshi, na përbor, ftaf, në sabah, fitness. Ama në fund të mujtë, kur ta operogën, kur vjen atë të shpia, elhamdullah, bere qatë vehtë. Gzosh, Allahu Azza wa Jall, kështu e ka trajtu edhe agjëruesin. Oshë mundu robi ti, 30 ditë ka agjëru, në fund të Ramazonet, Allahu Azza wa Jall, emrin e qati robi ti, e shtin në listën e robërve që Allahu i ka falë. Ka marë një listë, ku e lusim Allahun emrat e gjithë neve të jenë në atë list. Ku Allahun zë gjithë atë list, kam ja shpalos dhe kam ja të regu gjehenemit. Dhe kam i thonë gjehenemit, o gjehenem, këshirit që këto e emra, zgudzan mas ditë sotit mi djek me zjarëmin tëndë. Allahu kur mos na e djek trupin tonë me zjarëm të gjehenemit. Dhe Allah na bëft nasip gjithë me qenë në atë list, o vlezër, dashër. Po na e dim edhe një gjo, se mëshira Allahut ka plon dhe mund dënimin e ti dhe gazepin dhe azabin e ti. Dhe na e lusim Allahun azza wa jall me emrat e ti të bukura dhe me cilësit e ti të lartësuara, që Allahun azza wa jall gjdo të qas të agjerimit ton Allahut e pranon. Gjdo të dit të agjerimit ton Allahut e pranon. Dhe për gjdo të qas që lutem për neve me laqët Allahut, gjitha gjunat dhe gabimet tona Allahut e na të na e falë.